Vjera do më shumë bora se manin zbulot shka ka ndodhur midis Heidi dhe nënës e Romeos dhe si e quen Romeo dhe Heidi njëri tjetrin. Romeo dhe Heidi Balçi po shihën romancën e tyre që e filluan që brenda Big Brother VIP. Romeo gjatë qëndrimit të tij në shtëpinë më të famshme ka treguar që gëzon një lidhje tepër të fortë me familjen e tij, e sidomos me nënën. Madje në takimin e tyre me aktorit ishte shprehur me fjalë më të mira për Heidin, por a vazhdojnë edhe sot raportet e tyre të mira, këtë nuk e diem. Ndjekësit kanë vënë re një detaje teksa Heidi dhe nëna Romeos nuk e ndjekin njëra tjetrën në Instagram, dërsa e kundër ta ndodh me Bora Znemanin, teksa të dyja si nëna Romeos dhe Bora ndjekin njëra tjetrën, e duket se ajo ka një të preferuar midis dy nuseve. Ndërkaq Heidi, e cila shumë aktive në intervista por edhe në Twitter, ka ndarë me ndjekësit poezi statuse e u është përgjigjur kurioziteteve të ndryshme. Në Twitter më së fundmi ajo ka zbuluar edhe si Romeo, si dhe ajo i ka shkruar emrat njëri tjetrit në telefon. Kështu Heidi zbulon se ajo ja ka shkruar emrin Romeos Arushi im, kurse Romeo keci babos. Teksa kanë marrë edhe mjaft komplimente, por edhe të qeshura. Sa për intervista e ftuar së fundmi në një intervistë me Ed Manushin, i cili u tha se i ofroi Heidit edhe t'i bashkoi grupit të Top Arenas, por Heidi e refuzoi. Heidi ka qenë ajo që ka sqaruar, thashë themën, teksa tha: "Unë e vlerësoj shumë, por erdhi shumë shpejt oferta. Kisha nevojë të qartësohesha sepse mua jeta për pas kësaj eksperiencë më ka ndryshuar 3 herë. Jeta në Itali, 5 muaj në Big dhe pastaj një jetë komplet tjetër jashtë. Kisha nevojë të merrja kohën time, pastaj kemi ca projekte unë me Romeon. Unë i bëj gjërat me qef, jo për diçka tjetër dhe ndaj më duhej kohë. Nuk isha gati." Sqaroi Heidi refuzimin.